nga Hebrejnë, kapitulli 4, vargu 12, fjala e Perëndisë është e gjallë dhe vepruese. Më mbret se çdo shpatë me dy tehe dhe deporton deri në ndarjen e shpirtit dhe të frymës, të nyjeve, të palcave, dhe është në gjendje të gjykojë mendimet dhe dëshirat e zemrës. Te ky mësim neve do të shikojmë disa pjesë ose ngjarje biblike që tregojnë për fjalën që është në veprim dhe që vepron në jetën e njerëzve. Një hap tjetër i rëndësishëm për ne është si ta pranojmë fjalën dhe që t'japi fryt. Dhe në përfundim është pjesa e fundit, pra ku na fton gjithë secilin prej nesh të reflektojmë dhe të mendojmë për fjalën e Perëndisë. Pra, përpara se të fillojmë me shumë detaje, çfarë lloj libri është Bibla? Bibla në fakt është fjala e gjallë e Perëndisë, dhe Bibla është një nga ato libra që është sulmuar për t'u hedhur poshtë apo për ta konsideruar të pavlerë. Shumë njerëz pra që përpiqen për që ta hedhin Biblën poshtë, mendonin duke u përpjekur që ta shfuqizonin fuqinë që Bibla në vetë ka. Edhe një nga këto mënyra është për duke hedhur balt mbi vërtetësinë e Biblës, mbi rëndësinë e fjalës së Perëndisë. Tani ne mësojmë dhe do të shikojmë se sa vepruese është fjala e Perëndisë. Por në fakt diçka tjetër për t'u vënë në pa është që fjala e Perëndisë nuk është thjesht një libër apo libër historik apo letrar, është një libër që flet dhe transformon, është libri më i shitur në botë. Ka sipas tyre librit Guinness, ku shnohen dhe regjistrojnë të gjitha rekordet për njerëz të ndryshëm që nuk mund t'i bëjë dikush tjetër. Ata një nga regjistrat e tyre kanë edhe që kush është libri më i shitur në botë, dhe mendohet, sepse libri ata të Guinness janë shumë serioze dhe i marrin shumë seriozisht, por mendohet që janë shitur 5 deri në 7 miliard kopje të Biblës. Pra është përkthyer në mbi 3000 gjuhë. Hebrejt 4:12 jep përshkrim të fuqishëm që tregon natyrën unike të shkrimit, zbulon dhe fuqinë transformuese. Ky varg natyrshëm na çon në 3 pika kryesore. Natyra e fjalës, çfarë është ajo? Fuqia e fjalës, çfarë mund të bëjë fjala e Perëndisë? Dhe e treta, qëllimi i fjalës. Pse vjen tek ne? Pse është e rëndësishme kjo për gjithë secilin prej nesh? Tani natyra e fjalës së Perëndisë, fjala e Perëndisë është vepruese dhe është e gjallë. Autori i letrës që shkruan letrën e hebrejve përdor fjalën greke te ky varg, zosa, që do të thotë e gjallë, që do të thotë jep jetë, ose është e gjallë me jetë, nuk është diçka, nuk përmendet për sende. Për shembull, diçka për të konsideruar është që fjala greqishtja e vjetër në fakt dhe hebraishtja kanë diçka të veçantë që ata për çdo fjalë ose për çdo send ose për çdo kanë fjalën e vet. Dhe kur përdoret kjo fjala, për shembull në rastin tonë zosa, është për diçka që është e gjallë dhe jep jetë. Ne kemi shembuj të ndryshëm të fjalëve në shqip që e përdorim shumë gjerësisht. Për shembull fjalën dashuri, kjo është një fjalë shumë e gjerë, por në mënyrë specifike kur neve e lexojmë ose e marrim në tekst, në fjali, atëherë kuptojmë se për çfarë dashurie bëhet fjalë. Tek Mateu kapitulli 4, Jezusi vetë konfirmon çfarë. Tek Mateu 4:4 ai thotë: "Por ai duke përgjigjur tha: Është shkruar, njeriu nuk rron vetëm me bukë, por me çdo fjalë që del nga goja e Perëndisë. Ashtu si buka ushqen trupin fizik, fjala ushqen shpirtin. Ajo ka fuqi gjallëruese." Kjo është arsyeja pse Davidi shkruan tek Psalmi 119 vargu 93: "Nuk do t'i harroj kur urdhërimet e tua, sepse me anë të tyre ti më ke dhënë jetën." Edhe apostulli Pjetër e konfirmoi këtë tek vargu 23 i kapitullit parë, sepse jeni ringjizur ose jeni gjallëruar, jo nga një farë që prishet, por që nuk prishet, me anë të fjalës së Perëndisë së gjallë dhe që mbetet për jetë. Gjithashtu, një reflektim që duhet kemi parasysh është që kur lexojmë Biblën, ne nuk lexojmë thjesht një libër, një roman, një libër me poezi ose një libër historik. Ne jemi duke lexuar pra nga fjala e Perëndisë, edhe me thënë të drejtën është që ne jemi duke u takuar me Perëndimin e gjallë përmes fjalëve të tij. Kjo e ndryshon plotësisht mënyrën se si ne duhet t'i afrohemi shkrim. Ne duhet të vim tek Perëndia. Fjala e Perëndisë është vepruese. Tek Isaia kapitulli 55 vargu 10 thuhet: "Ashtu si shiu dhe bora zbresin nga qielli dhe nuk thehen prapa pa vaditur tokën, pa e bërë pjellore, pa e bërë që të mbi në mënyrë që ai do të mbjell të marrë farën dhe të siguroj bukën për të ngrahur. Kështu do të jetë fjala ime e dal nga goja ime. Ajo nuk do të kthehet bosh, pa kryer atë që dëshiron dhe pa realizuar plotësisht atë për të cilën e dërgova." Apostulli i parë gjithashtu na thotë tek e para Salonikasve ose Thesalonikasve,
2, kapitulli 2, vargu 13 thot. Prandaj edhe ne e falenderojmë pa pushim Perëndin se kur ju keni marrë nga ne fjalën e Perëndis, e pritët si, jo si fjalë njerëzish, por sikurse është në të vërtetë, si fjalë perëndie që vepron ndër ju. Kjo është fjala e Perëndis, është fjalë vepruese. Një nga gjërat që ose një nga arsyet që fjala e Perëndis nuk vepron tek njerëzit është që ne nuk e lejojmë fjalën e Perëndis. Nuk shkojmë ta dëgjojmë fjalën e Perëndis ashtu siç është në të vërtetë, por e dëgjojmë thjesht si një libër. Edhe shumë njerëz kur i përmend Biblën, fjalën e Perëndis, ata mendojnë, se një libër kështu është. Ama se ata kanë shkruar njerëz e kanë shkruar. Duan që ti ndryshojë mendjen e njerëzve. Fuqia e fjalës dhe çfarë mund të bëjë fjala e Perëndis. Fjala e Perëndis është një instrument i mpret hynor. Fjala e Perëndis nuk mbetet në sipërfaqe. Ajo deporton në dimensionet më të thella të qenies njerëzore për të sjellë dritë dhe shërim. Por çelësi gjithmonë ndodhet është pikërisht tek ne. A e lejojmë neve fjalën e Perëndis që të punojë me ne? Edhe kjo është edhe një nga arsyet nëse neve do të mendojmë në gjerësi edhe në jetën tonë të përditshme ku njerëz të ndryshëm nuk lejojnë që të bëhen miq me disa ose nuk lejojnë që të shoqërohen me disa. Dhe aq më tepër kur njerëz të ndryshëm, madje edhe njerëzit tanë më të afërt, familjarët tanë, miqtë tanë, kur kanë diçka gabim, që e kanë bërë gabim dhe neve i flasim, ata çfarë bëjnë? Janë shumë të rrallë ata që pranojnë bokë të drejtë, ose është një pikpamje që unë s'e kam parë, ose është një këndvështrim që unë s'e kam parë më përpara. Më lejoni që ta shikoj. Shumë rrallë ndodh kjo. Një nga përgjigjet më të dëgjueshme ose më të përdorura që neve kemi është, ai do më japësh me mua. Unë kam kaq vite eksperiencë, u bare ti të më thuash. Por e vërteta qëndron ndryshe. Tek Psalmi 119, vargu 100, psalmisti thotë diçka shumë të rëndësishme dhe shumë thelbësore për jetën njerëzore. Mosha nuk ka të bëj fare kur je me Perëndin. Psalmi 119, vargu 100 thotë, unë thot janë më i mençur, më i zgjuar se sa plejt, sepse thot kam lejuar fjalën e Perëndis në jetën. Në qoftë se ne lejojmë fjalën e Perëndis, fjala e Perëndis bën pikërisht të gjë që neve po shikojmë, deporton shumë thellë. Autori në fakt e krahason fjalën me një shpatë flakëruese me 2 tehe. Është një imazh ushtarak dhe kirurgjikal, nëse do të mendonim kështu. Shpata me 2 tehe pret nga çdo anë që ti ta kthesh. Nuk ka pozicion që nuk pret, por nga çdo krah pret. Kështu fjala e Perëndis nuk ka anë që e ka të fortë që nuk pret, por nga çdo anë të mundshme, fjala e Perëndis është e gjallë dhe vepruese dhe pret. Dhe pret në çdo moment. Një pyetje e rëndësishme është që do ta bëjmë gjithkohës edhe në fund, a e lejojmë ne? Zoti i tha Jeremias se kishte njohur Jeremian përpara se të lindë, duke treguar çfarë? Duke treguar se njohurit e Perëndis dhe punët e tij nëpërmjet fjalës deporton çdo stres. Tek Jeremia i thot, para se unë të formoja në barkun e nënës sate, unë të kam njohur, para se ti të dilje nga barku i saj, të kam shënjtëruar. Madje Perëndia shkon edhe në tetë thot, dhe të kam caktuar se çfarë do të bësh, dhe Jeremis në këtë rast i thot, ti do të bëhesh profet i kombit. Tek zbulesa e paraqet Krishtin me sartësinë e njëjtë metaforike dhe thot, dhe kishte në dorën e tij 7 yje dhe nga goja e tij dilte një shpatë e mpret me 2 tehe dhe fytyra e tij si dielli që ndrin me forcën e tij. Tani pse është kjo e rëndësishme? E rëndësishme në se fjala që ka si shpatë dhe që mpret. Fjala është e mpret dhe deportuese dhe është e gjallë, është që po të shikojmë që nga krijimi Perëndia nuk mori balt dhe krijoi. Po të shikojmë që tek Zanafilla, kapitulli i parë, vargu i parë, le të lexojmë së bashku, që të kemi një ide super të qartë se çfarë është në gjendje të bëjë fjala e Perëndis. Vargu 3, Perëndia foli dhe foli në këtë lloj mënyre. U bëft dritë dhe drita u bë. Pra Perëndia foli, u bëft dritë dhe drita u bë. Dhe Perëndia pa që drita ishte e mirë dhe Perëndia dha dritën nga errësira. Vargu 6 edhe një herë tjetër thotë dhe Perëndia tha, le të jetë një kupë qellore me ujëra që t'i ndaj ujërat nga ujë. Perëndia krijoi kupën qellore dhe me radhë. Ne shikojmë që Perëndia flet, universi bindet. Edhe gjithashtu na tregon një aspekt shumë të fuqishëm të natyrës së Perëndis. Natyra e Perëndis është shumë lart çdo aspekti, le të themi, njerëzor. Nuk është një fjalë sa për të shtyr radhë. Një diçka shumë të rëndësishme që neve duhet kuptojmë dhe duhet i kujtojmë vetes tonë është se çfarë është në gjendje të bëj fjala. Pra, ku neve flasim, ku neve flasim tek të tjerët. Shpesh herë neve themi, po unë nuk e thash në atë lloj mënyrë. Kemi të gjithë e bëjmë këtë.
shpeshherë neve flasim pa menduar, neve flasim pa e logjikuar, edhe flasim thjesht për shaka. Por neve shikojmë njerëz të ndryshëm që çfarë bëjnë? Ofendohen, preken nga këto gjëra. Tek hebrejt, neve shikojmë që autori i hebrejve citon nga Psalmi 95 vargjet 7 dhe 8. Dhe çfarë thuhet? Sepse ai është Perëndia ynë dhe ne jemi populli i kullotës së tij dhe kopeja për të cilën ai kujdeset. Sot po të jetë se dëgjoni zërin e tij, mos e forconi zemrën tuaj si në Meriba, si ditën e Masas në shkretë të tij. Pra, fjala është e gjallë dhe vepruese. Një ilustrim interesant do të ishte, do të mendojmë pak për ato skaneret ose rrezën X në mjektësi. Po të shikojmë që ato kalojnë në përlëkurën dhe muskullit dhe zbulojnë strukturën e brendshme. Fjala e Perëndisë bën të njëjtën gjë, por jo vetëm për kockat fizike. Bën këtë për natyrën dhe natyrën morale dhe shpirtërore. Është diçka interesante që njerëzit sot, megjithëse mund të jenë të avancuar në shkencë, në mjektësi, ku ta di unë me çdo lloj mënyre të mundshme, që njeriu pretendon sot, por është diçka që asnjë person, asnjë njeri, asnjë shkencëtar nuk ka arritur dot që të masi dashuri. Më bëj 1 kg dashuri, më bëj gjysmë litri. Pra është ana shpirtërore që vetëm Perëndia ka. Si mund ta neve kur themi jemi të mërzitur, neve themi që jam i mërzitur shumë. Por nuk e themi dot në mënyrë me sasi, siç mund të themi blem 50 litra naftë ose morëm u shpërdoruan kaq metro kub ujë. Pra është përtej çdo imagjinate të mundshme. Ana emocionale, ana shpirtërore, por është vetëm Perëndia që mund ta bëjë. Qëllimi i fjalës së Perëndisë. Fjala e Perëndisë gjykon mendimet dhe dëshirat. Tek përfundimi i vargut 12 dhe është vargu që ne po studiojmë edhe sot, është pjesa më e vështirë. Se çfarë ndodh tek pjesa e fundit e vargut 12. Fjala thotë është në gjendje të gjykojë mendimet dhe dëshirat e zemrës. Ky nuk është një gjykim, si ndëshkim, është gjykim si zbulim për çfarë? Që na ndihmon ne që pranojmë Perëndin. Na ndihmon ne që të shikojmë anën tonë shpirtërore. Pra e thënë ndryshe, fjala e Perëndisë është si një pasqyrë për anën tonë shpirtërore. Jakobi kapitulli 1 vargjet 23 dhe 25 na thon këtë gjë. Sepse nëse dikush është dëgjues i fjalës dhe jo bërës, ai përngjan një njeriu që shikon fytyrën e tij natyrale në një pasqyrë, ai e shikon veten dhe pastaj ikën largohet, duke harruar me një herë se si ishte. Ndërsa ai që do të shikojë me vëmendje ligjin e përsosur, i cili është ligji i lirisë dhe ngulmon në ta, duke mos qenë një dëgjues harraq, por një bërës i veprës, ai do të jetë i lumtur në veprimtarinë në jetën e vet, thotë fjala. Pra pasqyra zbulon fytyrën fizike, fjala zbulon fytyrën morale, anën tonë shpirtërore, mendimet e fshehura, motivet e pastra, ose jo dëshirat e zemrës. Davidi pasi e kuptoi këtë, i kërkoi Perëndisë ta bënte këtë si një operacion shpirtëror. Por më lejoni t'ju them edhe diçka tjetër. Keni menduar ndonjëherë që neve si njerëz kemi mendime të fshehta, kemi mendime të liga, por kemi edhe gjithashtu edhe gabimet tona dhe shpeshherë neve preferojmë që mos i mendojmë të gjatë. Edhe kur dikush na i kujton këto, themi, mos më kujton. Nuk e mua tjetër. Por Davidi e kuptoi këtë dhe thot tek Psalmi 139 thot vargjet 23 dhe 24, më heto o Perëndi dhe njihje zemrën time, më provo dhe një mendimet e mia, dhe shikon nëse ka tek unë ndonjë rrugë të keqe dhe më udhëhiq në rrugën e përjetshme. Fjala e Perëndisë është gjithashtu një instrument për ndryshim. Fjala nuk na gjykon për të na shkatëruar, na gjykon për të na transformuar. Nuk na lejon që të jemi aty të përgjumë. Nuk është thjesht na lexoje këtë librin që të kesh njohuri. Nëse ti e lexon Biblën ose nëse e ke lexuar Biblën, edhe nuk ke ndonjë ndryshim, nuk ke ndonjë brejtje ndërgjegje, atëherë ti nuk e ke lexuar Biblën. Më vjen shumë keq që të them. Mund ta kesh lexuar, por mund ta kesh lexuar thjesht si një libër. Edhe sa herë që ndodh kjo që neve lexojmë në këtë lloj mënyre, ne nuk po bëjmë gjë tjetër thjesht për lexojmë një libër. Fjala nuk na lejon vetëm që të qëndrojmë aty ku jemi. Na diagnostikon anën tonë shpirtërore. Ashtu si një mjek identifikon sëmundjen. Për çfarë shkojmë tek mjeku? Kur na dhën diçka. Ne duam të gjejmë të zbulojmë se çfarë po ndodh me trupin tonë në mënyrë që ta mjekojmë. Por çfarë ndodh në veten tonë, në qendjen tonë, në trupin tonë, në mendjen tonë? Ne po themi mendjes tonë, të themi le të shkojmë që të vizitohen, që të zbulojmë çfarë kemi. Ashtu është edhe për anën tonë shpirtërore. Nëse neve lexojmë fjalën e Perëndisë sa për të shtyr radhën, ka kuptim. E dini pse? Pali thotë se këtë 2 Timoteut vargjet 16-17 kapitulli 3 thotë, i gjithë shkrimi është i frymzuar nga Perëndia dhe i dobishëm për mësim, bindje, drejtje dhe për edukim me drejtësi. Nëse ti ke lexuar Biblën dhe nuk ka ndodhur asnjë gjë nga këto, atëherë ti nuk e ke lexuar. Sepse e di çfarë ndodh, ti po thua që un jam i shenjtë, jam i patmet, jam pa gabime,
edhe ti po i thua edhe unë bashkë me ju, nëse e gjej veten ndonjëherë të kjo pjesë, po i themi Perëndis je gënjeshtar, unë jam në rregull, mua nuk më dham gjë shpirtërisht. Katër funksione që fjala e Perëndis na zbulon edhe është na mëson dhe na tregon të vërtetën, na qorton dhe na tregon kur jemi gabim, na ndreq dhe na tregon si të korrigjohemi, arsimim në drejtësi, na formon karakterin. Pra duhet të ndodhi me patjetër diçka nëse neve lejojmë ose lexojmë fjalën e Perëndis. Ilustrime që neve sollëm tek nga Testamenti i Vjetër ishte Zanafila kapitulli 1 vargu 3 që thotë Perëndia foli dhe u bë vepër. Psalmi 33 vargu 6 thotë qiejt u bën me anë të fjalës së Zotit dhe tërë shtria e tyre me anë të frymës së gojës së tij. Nëse fjala e Perëndis mund të krijojë gjithçka nga hiç, nga asgjëja, ajo sigurisht mund të rikrijojë zemrën njerëzore nga gjania e saj e rëndë, që është e rëndë shpirtërisht le të themi, ose ndryshe si ana mjekësore ne themi sëmund. Perëndia nëpërmjet profetit Isaia thret për pastrim. Profeti Isaia kur pa lavdinë e Perëndis, u ndjej ndotur, por Perëndia e pastroi atë me angazhim të drejtë për drejtë. Pra simbolikisht nëpërmjet të ngjillit të zjarrt dhe pastaj thirrri nëpërmjet fjalës. Shikoni çfarë thot tek vargjet 7 dhe 8. Perëndia me ata i preku gojën time dhe tha: "Ja kjo, preku buzët e tua, pavësia jote hiqet dhe mëkati yt shlyhet." Pastaj dëgjova zërin e Zotit që thoshte: "Kë të dërgoj dhe kush do të shkojë për ne?" Unë përgjigja: "Ja ku jam, dërgon mua." Në fillim profeti tha: "Unë nuk jam i denj që të shkoj." Por pasi Perëndia e pastroi e shënderoi, ai tha: "Më dërgon." Shpeshherë neve mund të ndjehemi në këtë lloj mënyre, edhe themi: "Oh, nuk ka Perëndi që të më falë mua." Por në të vërtetë Perëndia fal. Në të vërtetë Perëndia pastron. Jeremia 20:9 thotë: "Atëherë u thash, nuk do të përmend dhe nuk do të flas më në emër të Zotit. Por fjala e tij thotë, ishte në zemrën time si një zjarr flakërues, i mbyllur në kockat e mia, përpiqja ta përmbaja, por nuk mundesha." Nëse fjala e Perëndis ka hyrë një herë në qenien tënde, brenda shpirtit tënd, ajo nuk ndalet. Edhe diçka shumë e rëndësishme që të kuptojmë dhe të kujtojmë është që zjarri është pastrues dhe rafinues. Po të shikojmë metalet e mira dhe metalet e shtrenjta ndahen pikërisht me zjarr. Si përfundim, fjala e Perëndis është si pasqyrë, është një kirurg, është dhe një udhëtim. Hebrejt na ftojnë në një vizion të ri të shkrimit të shenjtë. Bibla nuk është thjesht një libër fetar, ose një libër çuditërbërës, që bën magji, ose siç themi neve këtej në viset tona shqiptare të gnoj, por është e gjallë. Ka jetë sepse buron nga Perëndia e gjallë. Është vepruese sepse punon aktivisht brenda nesh kur e pranojnë. Është presuese dhe porton thellë ku asnjë mjet tjetër nuk arrin. Ne vëmë re që skanerët e këto, grafite këto që kanë nga ana mjekësore arrin të shikojnë trupin fizik, palcën, kockën, por është fjala e Perëndis që hyn akoma më thellë edhe shpirtërisht. Jezusi tha: "Nëse qëndroni në fjalën time, ju jeni më të vërtet dishepujt e mi." Gjoni 8:31. Dhe si për ta mbyllur fare, fjala jote është një llambë në këmbën time dhe një dritë në shtegun tim, thot psalmisti te Psalmi 119 vargu 105. Tani pyetja e fundit, a do ta lejojmë neve fjalën e Perëndis të bëj punën e saj brenda nesh? Kjo është një përgjigje që duhet ja japim vetë dhe vetëm ne Perëndis. Zoti ju bekoj.